O grua që bën tantela, ka qenë një këngë. Hajde. O grua që bën tantela, më do të bëj dhe una. Po vazhdoje. Po jo, mos është. O grua që bën tantela, më mëso të bëj dhe una. U, këta do në e bëjnë, do e majnë zërën, do në grinë, du. Ikim, kaqë. Jo, jo, gazi du të ambarosh. Kaqë, jo, jo, është rëndë. Po, si vazhdo? Kitarra u agurdu mishë. O grua që bën tantela, më mëso të bëj dhe una. Pastaj? Kaqë di unë, s'pajnë. Ja, ta bëj unë tekse se unë për këtë punë shuam. Do të akondosh këshu. O grua që bën tantela, më mëso të bëj dhe una. O grua që bën punë, pëse s'bën sigur una. A, mirë, oke. Bëja. O grua që bën tantela, më mëso të bëj dhe una. Që ishte? O grua që bën punë, punë, pëse s'bën dhe ti si. Edhe njerë, filloja. O grua që bën tantela, më mëso të bëj dhe una. O grua ti pëse bën punë, më mëso të bëj dhe una. Ja, ja, ja. Ja, ja, mi amore. Na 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 na. Viva Italia! Ai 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 mi amore. Na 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 na. Anana nina. O grua që bën tantela. Kjo është skandal. Ai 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 mi amore na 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 o grua që bën tantela ata s'do të ngajnë mogët këng.